Rikthehemi së bashku në transmetim të drejtë për drejtë në hapësirën e intervistës së ditës. Kam kënaqësinë të kem në një intervistë të radhës, por shumë interesante kjo e sotmja, lidhur me emrin e ri që do të drejtoj ambasadën amerikane në vendin tonë, por jo vetëm. Tema interesante kemi gjithmonë, fakt sa herë kam të ftuar kolonel Dritan Demiraj. Përshëndetje dhe mirë se vjen, kënaqësi. Është kënaqësi e veçantë me ju. Kolonel, në mos gaboj nesër bëhet saktësisht një javë, po themi disa ditë më parë ka qenë dëgjesa në Komisionin e Jashtëm të Senatit Amerikan të ambasador Eric Wendt. Sigurisht që ka tërhequr vëmendjen dhe ne do të analizojmë shumë çka lidhur me mesazhet që ai përcolli, kush është Eric Wendt në fund të fundit, po përpara saj unë do ta nis me një pyetje që ka predominuar që përpara në fakt seancës së dëgjesës. Pse Shqipëria vendi i vetëm mes vendeve të rajonit të Ballkanit Perëndimor që ka një ambasador të Shtetet Bashkuara të Amerikës? Tashmë janë 6 vende të cilat nuk kanë ambasador. Shqipëria, Malizi, Kosova, Maqedonia, Bosnia-Hercegovina dhe Serbia. Sigurisht edhe politika e jashtme edhe interesi i Shtetet Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor është i shtuar në mënyrë të veçantë tashmë që aktorë si Rusia dhe Kina, për cilat besoj se do flasim pak më brapa, janë në mënyrë agresive duke u përpjekur për të ruajtur statu quo-n dhe për të kundërshtuar këtë statu quo-n amerikane dhe interesat e jashtëzakonshme amerikane. Dhe sigurisht që emrimi i një ambasadori me këtë profil kaq të jashtëzakonshëm, me një background nga forcat operacione speciale, me një background kaq të fortë dhe kaq cilësor, ka një rëndësi të jashtëzakonshme në mënyrë të veçantë për Shqipërinë, ku konsiderohet, për shkak se Shqipëria konsiderohet një nga vendet më të korruptuara në bashkimin në Ballkanin Perëndimor. Në fakt, edhe pyetja e radhës lidhet me këtë që ju po përmendni tani, faktin që zgjidhet një general.